Ja pak e lotshme, e lotshme. Ja puna kshyr më rol shumë po, më po. Se puna u prishet kështu rënditja e gjumit e prat. Sidomos na që quaj mjerët, e Anja është pak problematike, po që e kalojmë. Po. Si të kalon e Anja, nuk dhe të sërë dhe kremtja. Ko marru me të thunë që ndrete e 4 dhe. Ju sarove sa për ma cike. Po në mëngjes, kur i në makinë që vim për punë, gjithmoni të më shëndret, it's okay, se dhe 4 ditë e kena me flajt ma shumë. Mi shumë, por, vikendi pavarësisht që ne e kemi kaluar me qëtësi, figurat publike, si që duket, kam bërë pak zhurma. Shumë zhurmë, kur dhe që është regjia gati, filloj me patën e parë. Okay. Kush më mirë se shëndrit lumi, na full për dramën e Big Brother me Sarën, Jetmirin, Bardhin, nënën e Bardhit, spitalin ku ka nejtë. Që kjo më duke tepër që i kanë kërku dhe një deklarat, një reagim e poshtë edhe për i stafit spitalit, një rëmuj e bërë, apo fillon të jaun? Fillon një herë, hajtë shosh, apo thu. Okej. Të pathën atë i thamë tani. E bojmë si një bashkëpunim, një bashkëbisedim fakt, përshkak që unë jam në DNI për reagimin e Jetmirit, ku thuet se ka qenë një reagim i bërë këndër Sarës, mirë po që në rjet nuk e kom gjetë ku ka thënë Sara që po dyshëm për daljen e Bardhit edhe që ka qenë DNI. E ka thonë në Prime. Përshka këtë Prime-it. Okej, që ka thonë Prime? A guzaj me full se së më shqit mu në këtë temë, kështu që nuk po e di nëse guzaj me full në këtë aspekt. Po, Sara ka thonë që dyshan për këtë situatën, apo arsyen që Bardhi po del përshka këtë gjendjes shëndetësore të nënës. Kjo përshka këse, si duket pala e tretë, në këtë rrasë shokët dhe menagerët, nuk po e pëlqenë lidhjen me Sarën, edhe kjo mundet me qenë një arsye pëse po e nëzjerin, po thonë kështu kushtime shprej Big Brother, edhe ka thonë si deklarat live në Prime, po që pastaj krejt në fund u rikthye dhe tërhoqi fjallën, pasi që foli për mduket me Bardhin e me Jetmirin e me krejt ata në prapa skenë. E ka qenë kjo deklarata në Instagram që e ka publiku menageri ti Jetmir Agaj, ku ka thëmë për shëndetje mish dhe familjari, detyruam një shpegjim të gjithve për gjithë shka që dëgjova sonte në Prime. Gjendja mamit është e njëjtë, jam të mërësisht të dëshpruar nga fjallet dhe vetëm nga dyshimi cili bëhet për nënën, të cilin as një fëmi nuk e përdor për një loj që as pak s'ka rëndësi në jetën thonë. Ka qenë kjo një ripost nga motra e Bardhit, ku e ka bërë në storin e ti, menageri i ti. Edhe masni ka vazhdu drama dhe ka qenë kjo deklarata e fundit e Sarës që e ka bo mbrëm edhe e ka bo tag edhe Jetmirin, ku ka thëmë po duraj dhe po hesht vetëm për hatër të Bardhit, nuk të kam as një bargjë, po mbaj në kurriz ofendime nga publiko, pa të drejt prej heshtjes, po dje që pra për hatër të Bardhit. Edhe një story solm dajmeje e do të shkatroj figuren dhe planet e tua me vetëm një postem, e do kesh gjithë shqiptarin kondër. Give up bro, nuk arrite të nëndash, it's stronger than you. Bol kërkove vëmendje me zarë, me dashuri Sara Nicole Idrize. Edhe një tjetër reagim e ka pas Jetmire, ku ka thonë që Bardhi ka fitu famën me kang edhe me punë shumë të madhe, ndërsa disa të tjerë që për e kërkojnë në forma të tila, këmë jau jep, heqë më stjaunin. Edhe që kam ka bosh shumë për shtypje, është që jo, s'ka. Ende nuk e ka follow Sarën. Po, e Sara kishë bo screenshot që ja ka këqyrë Bardhi storjen edhe kishë thonë këthe e followin. Ndërko që... Nuk po guxan prej menagjerit Bardhi. Sara Gjordeni e ka follow Bardhin, por që nuk e ka... Nuk ja ka këthy Bardhi followin. Okej, do shpresojmë që gjatë ditës ndoshta. Por që drejt me ju të regu pak sa pëmëzimët Sara Gjordeni në qëfar situate ka dojnë. Një drame pa parë, si dhe më që po zhvilluat jashtë të pise, kemi po kur jam branda dhe kryo të qka po. Edhe paka shumë Bardhi du të me bo një levizje në këtë nxarje, jo me lanë menageri me u infiltru ka qëte për brenda një mardhënje, nëse i përqenë nëse jo. Definitivisht dhe me pas kufe dhe... Menageri diri ku mundet me... Ajo, qysh në Prime tha, unë i kam rezervat të mija ndaj palve të treta, ashtë qëqare ndaj menagjmentit, edhe e pranoj që prej menagjmentit. Tash...
Menaxhmenti nuk mundet me bo loj edhe me thonë që unë s'kam të bëj asgjë me tani ose këndej, por që le t'i japim fund kësaj drame tek e fundit. Se s'm po flej në rahat, plus është Ramazan. Edhe një follow prej Bardit, duhet më kujnë. Përdiri sa kam pas diçka mrenda, nuk besoj që duhet me qenë problem përdiri sa pjak që storjet në gazetar të umar me detaje. Po edhe gjatë kurs, kur ishte Sara në fan club, Bardi i shkruajti live në emision. Okej. Do me thënë Sarës i shkruajti live, si të kam shpirt, qka po bënë. Edhe Sara ishte në fan club live, edhe e tregoj biseden. Vetë se edhe Sara një femër shumë e guximshme. Në duket kunder krejtve, i mbam prap qëndrimet e veta. Edhe e këm po një status ku ka bisedu që dëmek Sarës, u jam përmendur ishat shumë. Po. E ndërko kanë qenë 4 prej tyre, kështu që nuk është fundi botës, një vajzë më folë për isha, e ka qitë një deklarat kogja të fort, kështu që nuk du të me u etiketu si femër e të tjera, e të tjera. Edhe pse tha jo mësulmu shumë. Po, shumë interesant kë fakt, do me thonë gjatë krejt lidhjes atyre dhe qëndrimit në Big Brother, vetësare si janë publiku ishat, Bardhit, heq, as nuk është folë për këtë temile. As Bardhit, as të tjerve, se aty... Standardit e dy fjeshta me zgjinive, ende kam bejt e kjo pjesa e partnerve të... Do t'i diskutojmë këto në debat. Definitivit. Do t'aftur Bardhin edhe Sarën, i kena mi ujtë qatje. Shë jemi në gjithë, si gjithë mojë në rubrikaj me ideale. Nëse, ne urojmë shërim të shpejt në nëz Bardhita, se e kemi pa që Bardhi e ka postua dhe nuk është ploj. As pak vetëm se definitivisht ke pak edhe rronë edhe me postu në anën tonë në qatë gjendje, me binë publikon që për një me ka pas diqka. Do njëherë të sakrificat të tila për me që pas një lehtësim kështu të shëndetit mendor edhe e bëjnë artistët që dhe me këtë ja, veç balë një. Definitivisht ke pak jashtë limite, por si do qoftë kalim në fatën tjetër dhe pëmbisim prap të Big Brother. Po mungojmë Beatrixa në këtë foto, po ka qenë deklarata e Ledionit, e cila e ka bërë gjatë prime, edhe une bashkështu e këqyrë, se zakonisht nuk jam të e përcjel Big Brotherin e Shqipëris, edhe kesh me shumë që në pupu, me këqyrë primin, ka gjatë po merë që prej Ledionit. Lojme, kështu që ish fjalla për Hayden dhe Romeon, edhe Ledioni tha se nuk mund të jetë e njëta situatë si me Kjarën dhe Beatrixin, ku i kanë quar në diri në finale djemë, përshka këse Hayden donë me mbri vetë, edhe ka më shumë mendime se vajzat që kanë qenë. Onë që e kuptova ishte që Hayden nuk donë me quar Romeon në finale, pa qenë edhe vetë një personaj, e i krasoj me Kjarën edhe Trixën, që ndoshta kanë qenë vetëm si një rol dytësor në një film, për shembol. Nuk e di pëseve që më pajtona shumë me Ledionin. Apo? Po. Së pajtona për faktin që duhet mi përmen për qëto arsien. Jo, une krasimin muj me pranu, se qysh ka qenë Donaldi me Beatrixën, të njëjtën për të tonë me Borromeo, të njëjtën, kopje. Kështu që shumë jështë ja vënoj në epicender që nuk kemi një popull që mujna me mos me vrejt, edhe Hayden boni mirë që unë da. Kështu që ndoshta... Në cilin rast po mendojnë që po e bën të njëjtën? Në se cilin, brenda shpis, gjatë lojës. Se me që vashtoj para Romeos janë lidhë dhe një 3-4 qitë të tjera atu, me start me jobë të parë. Jo, Dilara, është puna qysh Romeo është, qysh Donaldi është sjell me Trixën. Në gjatë kohës kur kanë qenë në lidhje, tash, Hayden po bjenë në Grackën, të njëjtë me Donaldin, por që Hayden ma sy hapër, ma argumentuse, e ka pa shumë maherët se në qëfar rrugë është të shku lidhja, edhe e ka stopu është nda. Qëtë arsye e ka bo dhe krasimin që, do më thonë, në edicionën të kaluara nuk kam pas argumente, këtë edicion ka argumente. A me ndoni që mund këtë një i bashkem brenda shtabis? Mundet me pas në kuadrë pëlloj e gjithmonë, po kësë si qëtë lidhje të gjatë së më mërmenja, se janë tipa shumë kokëfort të dy edhe... Mendoj që jo, nuk e di.
Pra, dashuria mund të triumfoj, po unë nuk besoj. Big Brother, mendoj që kam bejtën shumë kohë, e mrenda shtëpis, mendoj që... Unë e mendoj që kam e pas prap një ribashke me ta, se është pa tjetër e kinë shpedi, që ishë kur ke pas pëlqem dhe një farë tensioni, mendoj që prap kanë mundjolla të ndjenjat, por nuk e di nëse jënë qaq të vendosër në qatë ndarje, nuk e di, mirë po... Nuk e di pse Romeo e ka marrë një farloj antipatie nga ana e produksionit, po mdoket, që sa e të folë diçkave që e kanë tendencën mja... Po, ka qenë Ledioni që i ta edhe shkoj në dhomën e gjumet, edhe ka qenë Donaldi me një story në Instagram. Nuk është vetë ma e pjesë, të shush mdoket që... I kishte shkruar që nëse Romeo shkoj në dhomë të gjumet nuk ka prime. Po që Ledioni për del jashtë limitë nga njerë, është edhe i guxem shumë. Po që... Okej, a kemi diçka tjetër? Po kemi, se me dy lojme. Okej, e kemi Big Bastën, Vejsa Ljumën edhe Fifin, ku këtë herë më ka gjashëm për tregojmë lojme dhe për Vejsen, si duket në shovbez është më aktive. Mirë po këtë herë ka qenë Fifin në Big Brother ku ka performuar, edhe Big Basta e ka postuar në Instagram, mirë po ju për një koment të mirë. Apo? Ka shkruar, ma dërguat këtë video që po këndon gruaja ime tek Big Brother për artistja që shumë respektoj dhe që po këndon live në shtëpin më të famshme në Shqiptari, nuk është gruaja ime. Madje nuk e di asë që kjo këngë të jetë e soja. Hashtag copyright, hashtag Albania. Përshka këse Fifi e ka performuar këngën e Vejsa Ljumës Jemi dhe Sime. Edhe si duket Big Basta ka qenë këndër kësoj. Okej. Edhe ka postuar të aman videon ku këndon Fifi në Instagram edhe thot që nuk është kjo gruaja ime që pa e këndon edhe copyright që i ka bua hashtag. Okej, e Fifi pak repertuar ka edhe veç për kënu jemi dhe si e një. Por nuk është shopre gabim e i këndukon që janë legendare. Jo, nuk është gabim, po të ke fundit që jeftu për me performu kanë kështua. E Vesës është super legendare edhe kush do që e kënon diqysh e duhet. Po ka mujtë Vesa muftu me këndu këtë këngë nëse është nevoja, se Vesa në Kosovë është në Shqipni Vesa. Kështu që pajtona me Big Bastën edhe... Jo, gabim e shumë. Për deri sa ti eftu si musafire speciale, këndoj këngë të dua. Ose të pak të nëse ka mujtë me post një... Me një oftu, në dojë artista, Dilara. Misafir që janë ato, po pavarësisht asaj... Jo, mëre, po nuk është më tash treg pazar, këndoj këngë të tua. Shumë e thjesht, copyright, shumë mirë ka shku. Një hatër mbi, tje për një artë. Njësë ashtu sonjë një rikënë në përnaj kontët. Por gjithë si është Big Brother që e ka që atë audiencë që e ka dhe definitivisht Fifi ka shumë kongë që nuk ka nevoj ndështa për një mix. A tjetër, ka krejt hite, krejt. Krejt. Kështu që Fifi e... Nuk përta pëlqejmë gjestin. Më kalium të Ermali, ku tashmë po merë pjesë edhe në emisione dhe deklaratat e ti shpesher po bëhen edhe lojme. E këtëherë ka qenë të Albana, ku e ka pytër nëse e ka mbri 1 milionshin. Edhe Ermali mama që e ka marrë shambull ligjin e të regjës. E ku ka thënë se nëse ti i kitë merë lekët, ato të kanë të merë typ, mirë po nëse i pëlqen lekët edhe ato të kanë në qef. Edhe duke thënë që kur punon... Jo, shumë e thjesht. Të merë tash në dialektin tonë, në Kosovë, nëse ki frikë prej lekëve dhe ato kanë frikë prej ti edhe nuk vinë, nëse i kinë qef dhe ato të kanë qef në ty edhe i merë lekë. Se si pas ligjit të rrëqës... Po më në shumë i kam qef. Pa ato më do këtë mu, jo. Edhe ka thënë që... Si pas ki shumë shpirtnesht. Po, dame, energetikesht. Edhe është pyetur se nuk e di nëse e ka kaluar 1 milionshin, se aqë shumë që punon, nuk e vrinë, e nga njëherë të thojnë financat që se hej ke kaluar 1 milion, kështu që si që duket, Ermali është 1 milionar. Musë po më zemë, ka tila bankarë, më kanë thonë. Qështë është 1 milionar, kur e që ti atë pakon për me shku edhe me ngunë të atë sol pat kunë? Zdi shumë shtrajtu. Me mija, nëjësan. Po, për self-motivation, zdi shukon dhe qka. Êshtë një TED speaker, që ka që shumë ka edhe njerë që shkojnë me në të gju. TED speaker? Më ka ro, me qenë... Ermalia? Po. Ermalia. Në TED ka fulla? Në TED. Në qatë mënyrës. Aha, okej. Unë pëlqenë Ermalje se dyqysh e këthe në formë shakaje, që është shumë alet në shta me ty në kryj krejt ato që ka i të regënë, se sa veç me shku edhe me ngu diqka të bezdishme në të njëtën
në të njëtin tënë të zonet, e që nuk të tërhek. Po, e vërtet pak, po. Më bënë shumë fjalime, kemi pasur në Prishtinë, Zvicër, kështu që... A jeni kështu persona që, dhe më thonë, ngoni stand-up të motivational? Po, dhe në rrjetet sociale, në internet, shumë po, live-ëm karo shumë pak me konë. Karotek, Ermalim kanë rrate një tjetër që u konë kështu grup, kështu okay. Që u konë Alketa, Ermali, ju në konë njësa biznesmena të Kosovës. Qa du blerë, ta po këthemi shumë shpejt të foto e para fundit, ku ka Ermali, Elvana dhe Jonida, ku Jonida si është bërë pyetja nëse ka qenë aktora më e paguar në hot, po që ka thënë nuk e di se sa janë paguar aktorët e tjerë, edhe ka thënë që ka pas zënga me Elvana Gjatën, po që janë shu me njëherë, se ka thënë që dyjat jemi shumë pasionante edhe ndoshta pak që reagojnë më shpejt. Mirë po që... By the way, akum po një status Jonidës që e kish postu një shtëpi super luksoze, edhe e kish kryt, a kryhet kjo shtëpi najherë. Do me thonë që ishte në ndërtim, po, ishte një shtëpi kështu në ndërtim e sipër, super e madhe, gjigande. Kështu që vetë me vetë tash ku është të e bomëre, ku janë këtë shtëpi ka shbukra. Edhe a pëthu Big Brother Money. Of course, Big Brother Money. Po, s'ka ma Big Brother Jonida, kështu që e ka këtë misionin. Ro Big Brother edhe me muhek pak pe qepit. E komendu shumë ma pozitive. Në Big Brother nuk më pak do shumë pozitive. Moderatorja bif me Jonida Vukë. Jo, diqysh unë e majhë me Jonidën prej Osamir. Edhe... Au, konë Osamir, seriale, po. Edhe, do me thunë, e kom pas kështë të preferume. Më duke që kjo rubrika jonë... Po tash ndronë roli prej aktrimit në moderemë edhe në base e ka kushtu të pjesë. Më duke që kjo rubrika jonë du të me qytë rubrika Kronikës e Zezë. Se jemi duke bu viral në TikTok. E Zezë. Kështu që TikTok-u, faleminderi që përna prej një pjesë dhe përna postoni... Ju përshëndesim shumë. Bile përna një tag, letë na vina i po. Po, që përna dërgojnë shëshria video, ku përna shojnë unë edhe Vlera Dilara në TikTok, të... viral, të komentu, po që është, unë ajo, më zarojnë. Prejnë e që pjesën ku Dilara tha Jonida edhe kjo, ga dojnë pëqi. Më kalim në fatën tjetër. Ndryshe e kena qef Jonida në bagje, se nuk po flasim kështu. Po dhe, thash, të kërë ka qenë të pjesa e Osamir, unë e kom pas të preferume. E tash e kemi Blerën i cili thot se nuk ka fituar asë një cajnë prej Big Brother. Qka? Blerën. S'ka fituar? Ok, një deklaratë po sa bërë ku thot se nuk ka marë asë një monedh nga Big Brother, thjesht ka qenë për eksperiencë, edhe nuk është bërë pishman fare që ka hirë. A, i Blerën pas këtë lajmë. E gara, a? Kanë marë banurë të tjerës për me Blerë. Nuk e Blerë e thasë një canë. Atëherë Blerë, unë ja kësha bo një pytje Blerës, te kjo e ka një intervjist, ku thotë kur nuk isha hi në Big Brother për asë eksperiencë, asë për kur gjo. Qka të ndroj mendi jo Blerë? Qëtë pytje ja baj, edhe vazhdojmë pytje. Bënja një tajgë Blerës. Qka? Qka e bani për me Himrena kur ka deklaru në një 5-6 muj para se me fillu Big Brother, ka deklaru që kur nuk do t'ishte bërë pjesë i një show si Big Brother. Qka e bëri me ndrumendje? Ndone që thotë shumë dritit, kundër Blerë. Yes, edhe Blerë përgjigjë, ose ta një thërna në telefon. Po? Blerë që shumë nga artistët, në harrojnë. Nashtë ta kjo halua si ka marë parët, por që janë dakurdu për një shumë, ajo dihet ma. Na në pazite vjetë, kur kanë qenë Big Brother i parë, që e ka pas vëmendin, ndoshta shumë atë vogël së kjo Big Brother, edhe kemi pas musafir që e kanë konfirmu live në emision të Teknin, kanal 10, që jënë pagu edhe jo keqë. Njoftë, do më thonë. Sigurisht më rëtë, gjithë banorët janë paguar. Dhe qëfar emri është Blero, në krahësim me shumë të tjerë që kanë qenë edhe në këtë edicion, mirë po dhe në edicionin e kalium. Kështu që nuk po e di, po që ditëm. Ideja është shumë prej artistëve, po harrojnë deklaratat që i ndojnë intervistat të ndryshme, mas ne kur na po bujmë lajmë, pse, po e keni thonë, kështu që... Po, janë gjana të thonë nga jo, kështu që mos i keq interpretoni tash sa herë të vije koha dhe sepse faktikisht janë lajme që kanë qarkullu. Po. Edhe të vërtetuara. Kalim në fatën tjetër e gjëja.
Shoqëria që mbaq Big Brother. Ai në Big Brother jam pagu të gjithë banorët, edhe me javë qëndrimi jam paguar. Po normal, absolutisht që ajo është e vërtetë. Mos ja nisim tash me fol me shifra, ka sa keni marrë. Se që dani dhe po i ndoj. Tani po na preni. E kemi Dua Lipën, edhe këtë herë ka shkuar në shkollën e saj ku ka qenë në Londër dhe këto janë fëmijët që kanë qenë pikërisht në atë orë dhe i pash dokumente para mendon se çat ditë ke qenë smooth e nuk e shku në shkollë edhe Dua Lipa ka qenë klasën tënde edhe ka qenë një reagim shumë i mirë prej fëmijëve që mendon se e kanë besuar që është edhe Dua, po që Dua i ka taku edhe profesorat e saj të shfaqes, edhe ka qenë shumë interesante me pa në YouTube, është tek BBC Radio, unë e kom qyrë për vetën, ja 5-6 herë sigurt. Shumë mirë. Një gjatë shumë mirë për i Duas. Kalojmë edhe tek një video, është Erita Ora, edhe nëse mund të ju me ndëgju me zë regjia. Each to their own. Por e shadone. Hej, edhe mësë... Po donë me ngojt? Hajtë ngoj! She's the best, I would say. S'kena koma. Each to their own. Rita e ka postu këtë video në Instagram, edhe është komentu që pse, bashkë tash kur Dua Lipa i ka të regu edhe fjallët e tona që i themi, do shta që i kemi veç një shqiptarët, Do me ngajt, se ngaj. Po, si ka të regu qka i thët nana e saj. Po. Edhe shkrydzu pak që si ke bo ma herët, po prej që a njësi Dua. Po edhe Rita ka folëshe, pa barësish që jo ndoshta njërën që i bën Dua ta mënë si e Kosovë, që... E shumë e mirë. Unë e Rita në prapë se prapë, e mbaj shumë në... A më sharon që Rita ke pora që e të akullin. Është Rita ajo e cila ka thy akullin dhe po unë prap me zispres, do me dhe me zispres, një duet shala ndodhë në të ardhmen me Bejben. E lecova shumë flash Bejbe Regja një lajmë, po që tha që nuk pret që bifin thonjëza mes Duas dhe Rites me ushu. Nuk e di që ka dhe mbejbe, po... Se nuk mujta me kliku, se këta mëndë si fatë të pa link, po që... Okej. Vlera, falimderit shumë. Falimderit shumë. E ishin gjitha këto... Kështë shubis ke këgja i nëzitë, kështu... I kemi komentu kështu të pas kom, kështu që shihemi në pjesën e debatit. Pa tjetër. Shihemi pas pak. Kështu atë që ti...